Të ndërruar të shikues, ju përshëndesim dhe juroj mirë se ardhje në minutat e emisionit më të ri që vjen në ekranin e radiotelevizionit Adrianet. Mjeku pranë jush titullohet ky emision, në të cilin do të trajtojmë çështje që kanë të bëjnë me shëndetin e njerëzit. Dhe si temë parë këtij emisioni ne kemi përzgjedhur infertilitetin bashkëshortor. Çfarë është ai? Cilat janë shkaqet, të cilat ndikojnë drejt për së drejti në shkaktimin e paaftësisë krijimit të shtazanisë si edhe të tjera nën çështje që do t'i trajtojmë pikërisht në këtë emision. Dhe kam derin e kënaqësinë të prezantoj për ju dy mjek të cilët janë të shjuar në fushën e obstetrisë dhe ginekologjisë. Është profesori Nikita Manoku, ai është shefi i shërbimit obstetrik ginekologjisë pranë Spitalit Universitar Mbretëresha Geraldine në Tiranë. Përshëndetje zoti Nikita. Përshëndetje. Kënaqësi t'ju kemi në studio për bashkëpunim. Kënaqësia ime. Gjithashtu kemi të ftuar në studio zotin Arben Rrugja, doktorin pranë Qendrës Spitalore Universitare Mbretëresha Geraldine, ai është mjek obstetër ginekolog, po kështu edhe pranë klinikës New Life këtu në qytetin e Durrësit. Përshëndetje doktor Arbeni. Faleminderit. Atëherë, në fakt flitet kohët e fundit shumë për infertilitetin bashkëshortor, profesor. Çfarë është ai në vetvete? Infertiliteti bashkëshortor është pamundësia e çiftit për të arritur një shtazani. Në këtë pamundësi, 50% e pamundësis i takon mashkullit dhe 50% i takon femrës. Dhe në këtë kontekst, kur paraqitet nevoja për të shkuar tek mjeku, gjithmonë është e arsyeshme dhe domosdoshme që të shkohet si çift. Pra, ju thatë që janë edhe femrat edhe meshkujt që preken nga infertiliteti në fakt. Po. Ka ndonjë përqindje kush e ka më të lartë apo më të ulët këtë numër? Variojnë ke 50% që të dy. 49, 51, po këto janë shifrat e përafërta. Po, ndërkohë shkaktarët që ndikojnë drejt për së drejti në krijimin e infertilitetit, cilat janë? Po sot kanë marrë një përqindje më të madhe, kanë fituar infeksionet genitale dhe smundje seksualisht të transmetueshme, të cilat japin dëmtime në rrugët e kalimit të vezës, duke penguar bashkimin e vezës me spermatozoidin. Njëkohësisht, një problem madhor janë dhe ndryshimet endokrine apo hormonale, më mirë të them, të cilat japin çrregullime të ciklit dhe shumë shenja të tjera, të cilat i lënë të kuptoj mjekut që kemi të bëjmë me një pamundësi të pjekjes vezës dhe për konsekuens një pamundësi të mbetjes shtatzan. Në këto raste, të gjitha pacientet janë të detyruara të nështrohen disa ekzaminimeve për të konkluduar patologjinë dhe për të bërë atë që duhet më pas. Pra, ishin pak a shumë disa nga shkaktarët, kryesisht tek femrat që shkaktojnë infertilitetin. Po, këtu mund të përmendim edhe çrregullimet genetike, apo ndryshime që kanë në çift nga ana genetike, ashtu dhe ndryshimet anatomike të organeve genitale kur kanë anomalira të ndryshme. Po. Janë dhe këto faktor madhor që interferojnë në pamundësinë e mbetjes shtatzan. Po. Ndërkohë të nderuar të rishikues, doktor Nikita ju referua pak a shumë disa faktorve që shkaktojnë infertilitetin tek femrat. Ndërkohë që kemi edhe meshkujt, si duket një numër në rritje edhe ky, që shpeshherë shfaqen edhe infertil. Cilat janë shkaqet që e bën një meshku të tillë? Si thon edhe profesori, edhe tek meshkujt një nga shkaqet më kryesore janë smundjet seksualisht transmetueshme, të cilat dëmtojnë spermatogenezën. Në fakt dëmtojnë spermatozoidin, i cili bëhet lëvizshmëria e tyre ulet, shumë nga spermatozoidet ngordhe dhe ulet mundësia për fekundim të lizës vezë. Një nga patologjit e cila ka përqindjen më të lartë tek meshkët është edhe një smundje që quhet varikocel, e cila konsiston në zgjerimin e vazave të gjakut që furnizojnë testikulin. Në këtë rast rritet temperatura në testikul dhe çrregullohet spermatogeneza dhe prodhimi i spermatozoideve. Kemi pas edhe çrregullimet hormonale, të cilat kanë rolin e tyre në prishin e spermatogenezës, sepse veprojnë direkt në hipofizë dhe çrregullohet prodhimi i spermatozoidëve. Pastaj vitet e fundit ka një rritje konsiderueshme të
numrit të meshkujve që janë infertil për mënyrën e jetesës, duke filluar që nga përdorimi i drogave, të cilat kanë një rol të rëndësishëm, nga jeta e çrregullt, alkooli, duhani, sigurisht edhe shumë preparate të cilat mund të merren dikon si në spermatozoid direkt, ashtu edhe në spermatogenezë. Ndërkohë, profesor Nikita, nga vetë natyra, femrat duken pak sa më të kujdesshme për trajtimin e shëndetit të tyre. Ndërkohë si e shikonin ndërgjegjësimin tek meshkujt, a paraqiten ato për vizita pse jo për qenë prindë në të ardhmen? Po, në evolucionin e viteve është parë dhe një ndryshim i psikologjisë në çift, sidomos i mashkullit. Mashkulli është më koshient edhe në kohët e sotme e gjithmonë e shoqëron femrën tek mjeku. Dhe nuk kam rezistencën që ka qenë dikur që mashkulli ishte e përjashtonte veten si shkaktari i infertilitetit dhe gjithçka i mbetej gruas. Kjo ka bërë që mjeku të ketë mundësi më të mëdha për të arritur një sukses në mjekimin e çiftit dhe për të patur një rezultat pozitiv. Ndërkohë, doktor Beni, si e shikoni ndikimin e moshës tek infertiliteti? Sigurisht mosha ndikon negativisht, sa më shumë të rritet mosha, aq më problematike bëhet shezënia, si tek femrat ashtu edhe tek meshkujt. Dhe përqindja bie në mënyrë të konsiderueshme. Duke arritur, për shembull, për femrat mbi 40 vjeç, arrin një përqindje rreth 5%. E njëjta, pak a shumë e njëjta statistika është edhe për meshkujt, domethënë, por pak më lart. Dhe vetë mënyra e jetesës ka dhe ndikimin e saj. Cila mund të ishte mosha ideale, le të themi kështu, për të patur një shtatë zënit të shëndetshme? Të që mosha ideale tek femrat është 20-25 vjeç, që ka përqindjen më të lartë dhe fertiliteti është shumë i lartë. Për meshkujt deri në 30 vjeç është diçka normale. Profesor Nikita, doktor Arbeni renditi ndër faktorët që shkaktojnë infertilitetin tek meshkujt edhe ato që përbëjnë ndoshta edhe mënyrën e jetesës së përditshme, siç mund të jetë konsumimi i duanit apo i alkoolit apo drograve të ndryshme, ndikojnë këto edhe tek femra? Ndikojnë, por interferenca e tyre në infertilitet apo në mosmbjetjen shtatzan gjithmonë është në një përqindje shumë të pagët. Ose më mirë do thoshe janë faktor favorizues më shumë. Pra, një femër duhet të ketë probleme primare, probleme parsore të infertilitetit, dhe këta faktor interferojnë duke favorizuar faktorët primar për të ullur posibilitetet apo për të ullur mundësit e mbetje shtatzanë. Pra, nuk janë faktor determinus për caktus, të drejt për drejt. Por janë dikus. Në base tek meshkujt, veprojnë më direkt, si të mos drogat, cilat veprojnë direkt tek spermatozoidët, duke i dëmtuar edhe, sigurisht edhe alkoli, duani, janë faktor negativ për meshkujt. Doktor, profesor, si bëhet diagnoza infertilitetit femëror? Në momentin e parë, që çifti paraqitet tek mjeku, është domosdoshme që të seleksionohen problemet që paraqet femra ose mashkulli. Unë po përqendrohem tek femra, duke bërë një pyetësor standard që ekziston sipas protokolleve që ka mjekësia bashkëkohore. Dhe eliminohen së pari faktorët infeksioz, që janë smundjet seksualisht të transmetueshme, apo infeksionet të cilat kanë dhënë ndikime në organet genitale tek femra, dhe në rrugët genitale tek femra, pra që ulin posibilitetin e bashkimit të qelizës mashkullore me atë femrore, pastaj eliminohen faktorët endokrin, faktorët hormonal, të cilët japin probleme në pjekjen e vezës, pra, një vezë nuk është e aftë që të fekondohet nga një spermatozoid dhe së fundi kalohet në diagnozën genetike për të parë kemi probleme genetike apo nuk kemi. Pra, bëhet një bilancë në tërësi i problemeve, i shkaktarve
Dhe pasi bëhet ky bilanc, atëherë nxirret në një konkluzion. Dilet në një konkluzion dhe mbas këtij konkluzioni pastaj mjeku mund të mjekojë apo ka të drejtën të japin mjekimin për korrigimin e problemit. Po. Në lidhje me diagnozën për infertilitetin mashkullor si veprohet? Atëherë fillimisht në çifti që është infertil fillohet me mashkullin. Është gjë e parë që bëhet, bëhet spermogram. Dhe shikohet numri i spermatozoidëve, shpejtësia e lëvizshmërisë së tyre dhe format e spermatozoidëve, janë format normale ose anormale. Dhe ekziston një grafik, domthonë janë ca është numri i spermatozoidëve, i cili nuk duhet të jetë më i vogël se 20 milion për mililitër. Është lëvizshmëria, ku lëvizshmëria e shpejt, lëvizshmëria mesme dhe ngadalë duhet të jetë më tepër se 50% e numrit. Dhe format që duhet të jenë format më tepër se 10% forma normale, 10% që është minimumi i tyre. Nga spermograma shikohet nëse ka probleme apo s'ka probleme. Nëse spermograma del me rregull, atëherë kalohet, procedohet me femrën për problemet që mund të ketë ajo. Nëse spermograma del me probleme, atëherë kalohet në një ekzaminim ekografik që shikohet testikull, që shikohen testikull, mundësia e ekzistencës një varikocele, që thash pak më parë asaj patologjie e cila konsiston në zgjerimin e vazave që furnizojnë testikullin me gjak. Në rast se ajo vjet re, atëherë kalon në procedura të tjera. Gjithashtu bëhet një ekzaminim hormonal, jepen disa hormone, të cilat ndikojnë në spermatogenezë. Pastaj, këto janë ekzaminimet më kryesore. Mund të kalohet edhe në ekzaminime më teshme që konsistojnë në ekzaminime gjenetike e tjera me rallë, po edhe këtu tek ne mundësitë janë shumë të vogla me po gjëra të tilla. Pastaj pasi përcaktohet shkaku, shikohet mënyra e trajtimit. Sigurisht dy janë faktorët më dhorë që janë infeksionet dhe varikocela. Të dy këto faktorë dëmtojnë spermatozoidin dhe ajo që është më tepër dëmtojnë ADN-n e spermatozoidit. Është ajo që përçon informacionin gjenetik tek qeliza vezë e femrës. ADN-ja fragmentohet dhe në këto raste bëhet një test i quhet testi i fragmentimit të ADN-s dhe ajo mund të përcaktojë që kjo lloj spermograme nuk është fertile. Dhe ndërhyet për shkakun. Këtu është edhe problemi për shumë fekundime in vitro që bëhen, domethënë fekundim artificial, që nuk shkojnë mirë sepse duke mos studiuar mirë faktorin mashkullor, duke përdorur një spermatozoid që ka një ADN të fragmentuar, mundësia është rreth 80%, ulë 80% mundësia e pas një shazënie në këtë rase. Regullimi këti faktori sjell një shazënie më të sukseshme. Profesor Nikita, unë besoj se ka mjekim për infertilitetin apo jo, si mund të mjekohet ai, cilat janë mundësit e mjekimit për femrat? Sot posibilitetet janë shumë të mëdha, por akoma nuk është arritur perfeksioni dhe nuk ka mjekim 100% të suksesshëm sot në të gjithë botën për infertilitetin. Por, ka mjekime të cilat realizojnë 30% të suksesit, një pjesë realizojnë 30% tjetër dhe një pjesë realizon 30% tjetër. Pra, të gjitha së bashku marin deri ke 70-80-90%. Pra, në këto raste, nuk ka një mjekim standard për të gjitha gratë. Mjekimi bëhet në varësi të shkakut. Dhe pasi merret një mjekim, dhe ky mjekim mund mos jetë rezultativ, atëre, posibiliteti që mbetet, është një posibilitet i cili kalon drejt fekundimit in vitro apo fekundimit artificial. Pra, fillimisht konsumohet mjekimi me medikamente. Në sferën, si në sferën infekcioze, ashtu dhe në sferën hormonale. Në qoftë se kemi probleme me rrugët genitale që kanë një anomali, atëherë korrigjohet anomalia në mënyrë kirurgjikale. Pra, janë një sër procedurash që ndiqen në varësi të problemeve që na kanë dalë gjatë
bilancit që kemi bërë ne të analizës së çiftit. Pra dhe këto korrigjohen në bazë të një logjike profesionale. Dhe së fundi në dispozicion mbetet fekondimi in vitro. Fekondimi artificial apo që është sot po është tani natyrale apo jo? Po. Ja u thash më radhë, ky është mjekimi sot apo mënyra më moderne e arritjes së shtatzanisë. Dhe në fakt keni pasur raste si e shikoni? E shikoni në rritje, në shtim apo kë? Fekondimin artificial. Po ky ndërhyn, ju thash dhe njëherë, mjekimi me medikamente arrin një sukses 30-35% me ilaçe. Po flas për raste, po themi ato që ju keni ekzaminuar, si e shikoni? Po, pjesa tjetër, që keni po edhe fekondimi in vitro nuk realizon 100% suksesit. Po. Suksesi shkon nga 30-40%. Ka klinika shumë të specializuara në botë që ndërhyn në gjëra shumë të imta në procesin e fekondimit dhe ato mund të arrin deri në 50% të suksesit. Por tek ne ky është suksesi 35%, po 40 është shumë. Ndërkohë, doktor Arbeni, ju në një farë mënyrë e shpjeguat ato diagnoza, në varësi të cilave më pas do të vijojë edhe trajtimi apo mjekimi, të paktën për infertilitetin maskullor. Ç'mund të themi konkretisht për mundësitë e mjekimit të tyre? Ndeshë shtoj që e rëndësishme është edhe anamneza që i merret pacientit në momentin kur ai vjen. Sepse ka të bëjë, për shembull, nëse pacienti kalon një temperaturë mbi 38.5, spermatogeneza prishet për një periudhë deri në 6 muaj, nga 2 deri në 6 muaj varet. Në momentin që ti bën, ajo del dobët, por nuk je i sigurt që të thuash kjo spermogram në këtë personi mund të jetë infertile, sepse ka kaluar temperaturë që ka ndikuar në uljen e numrit spermatozoidëve. Gjithashtu ai mund të jetë përdorur droge, heroinës për shembull, e cila ndikon direkt në spermatogenezë, ose mund të jetë në një pacient që përdor omnik, tamsulozin, e cila ndikon në cilësinë dhe sasinë e spermës. Ka rëndësi shumë edhe anamneza që i merret pacientit. Pastaj kalohet në etapat tjera, nëse shikohet që në spermogram ekziston një infeksion, atëherë bëhet mjekimi kombinuar me femrat. Merret një tampon vaginal tek femrat, merret edhe një tampon uretral tek meshkujt, bëhet antibiograma dhe mjekimi bëhet në çift, sepse është më i suksesshëm këto raste. Në qoftë se ekziston një faktor si varikocela, zgjidhja e vetme është ndërhyrje kirurgjikale, që ka disa teknika që bëhen, dhe më pas mund bëhet edhe një stimulim për të përshpejtuar kohën që sperma të jetë më fertile. Për rastet që kishim, ekzistojnë edhe raste me kriptokidizëm, që kur një testikuli nuk zbret poshtë, dhe këtu duhet të kenë shumë kujdes nënat, që shohin ta kapin këto që nuk është vogël, në mënyrë që fëmia pasi të rritet mos ketë më probleme të kësaj natyre, sepse është një nga shkaqet e rëndësishme të infertilitetit maskullor. Pastaj mbas spermogramës shikohet edhe mënyra e veprimit. Do të thonë, nëse ti mund të ketë nevojë vetëm thjesht për një mjekim me kundër infeksionit, mund të ketë mjekim stimulues sepse mund të jenë hormonet e çrregulluara, zakonisht janë dy hormone që janë bazë për spermatogenezën, folikostimuluesi luteinizues, si dhe testosteroni, treti që prodhohet në testikul. Nëse ekziston një çrregullim i tyre, atëherë ndërhyet me rregullimin e këtij çrregullimi. Të paga shumë janë. Çfarë mesazhi mund t'i drejtojmë neve çifteve të rinj që kanë ndërmend të krijojnë familje apo që aktualisht kanë krijuar familje dhe ende nuk po i vjen një fëmijë? Atëherë në kur një çift kërkon një fëmijë, ka një periudhë për të cilën a i mund mos drejtohet tek mjeku, është një periudhë 1-2 vjeçare, kur çifti është i ri. Nëse çifti kalon mbi 30-35 vjeç, atëherë
Detyrimisht që kjo periudhë është gjithmonë më e shkurtër, mund të jetë 6 muaj dhe pastaj të referohen tek mjeku për të bërë një diagnozë, për të gjetur një shkak pse ndodh. Ose ardhja e shtatzanisë. Dhe këtu pasaj do kaloj gjithë procedura dhe do respektohen gjithë protokollet e analizave dhe të diagnozës dhe të mjekimit. Ndërkohë, doktor Arbini, si e shikoni ju ndryshimin që mund të ketë paraqitja për vizita, pse jo për mjekim, pse jo edhe më pas për të pasur një fëmijë tek çifte të rinj? Ka ardhur në rritje këndërgjësi? Besoj se po, megjithatë mentaliteti shqiptar tek meshkujt është akoma i dobët këto raste. Në botë është shumë i rritur, po të marrë një shembull thjesht në qendrën spitalore universitare La Sapienza në Rom, rreth viteve 60 bëheshin rreth 500 spermograma në vit. Tashi bëhen rreth 5000 spermograma në vit, do të thonë në shprit më shumë se 10 herë. Po, është kthyer si në një formë edukimi, le të themi edhe kjo. Dhe unë besoj se është normale që fillohet që infermeri, domethënë nga prindet, duke i pa fëmijë, domethënë i kanë zbrit testikut poshtë apo jo. Pastaj në moshën e adoleshencës, bën këto kontrollet, sepse edhe varikocela që thashë ajo lloj patologjie që është ndër më dominante, që arrin deri në 30% të rasteve tek meshkujt, ajo mund të kapet dhe rezultati i ndërhyrjes është mjaft i madh nëse mosha është nën 30 vjeç. Dhe mundësia mas 30 vjeç fillon bin. Në këtë rast, domethënë. Dhe thjesht, edhe duke mos jeni martuar, njëri thjesht mund të bëjë spermogram ose bilanc hormonal për pa gjendjen e tij. Gjendja e nuk është një gjë që a mund të përcaktojmë ne se jo në bazë të diagnozës se ka, se sa mund të jetë edhe kohë zgjatja e trajtimit apo mjekimit apo në varësi? Është në varësi të rastit. Varësi të mjekimit. Sa zgjatja ka një trajtim mjekësor? Po zakonisht po të flasim për rastet e varikocelave, rezultati domethënë maksimal merret 6 muaj deri 9 muaj pas ndërhyrjes kirurgjikale. Pastaj nga infeksioni, nëse i trajtohet mirë, rezultati mund vi brenda 3 muajve. Sepse një cikël spermatogjeneze është 72 rreth 72 ditë, do të thotë tani sperma re. Ndërkohë kush janë ato hapat që duhen pasur kujdes ndërkohë që jenë në trajtim? Hapat duhet më rujt akoma më mirë nga infeksionet seksualisht transmetueshme. Në të gjitha rastet, sikur kur është për infeksionet, ashtu edhe në rastet e ndërhyrjeve kirurgjikale. Bilis në atë rast nëse mbi vendoset një infeksion mund të çojnë dëshim të interventit që është bërë. Po, mënyra e të jetuarit ndoshta të ushqyerit sigurisht, të... sigurisht ka të bëjë sepse edhe produktet që konsumojnë njerëzit tash janë shumë të ndryshueshme, janë bio të modifikuar, janë modifikuar, nuk janë më bio si kanë qenë përpara. Normalisht edhe këto ndikojnë negativisht. Kemi një mesazh ne për çiftet të rinj, pse jo edhe për femrat apo meshkujt, pavarësisht janë apo si janë çifte, për të pasur një jetë të shëndetshme në të ardhmen. Në të drejtë? Sigurisht duhet ndërgjegjësohen, pse është për të mirën e shëndetit të tyre. Dhe kontrollet tek ginekologu apo andrologu për meshkujt sjellin vetëm gjëra pozitive, kuptimin. Po. Profesor Nikita, unë ju falenderoj shumë për gjithçka tham në studion tonë, në lidhje me infertilitetin bashkëshortor në këtë emision të parë mjeku pranë jush në Radio Televizionin Adrianet. Faleminderit. Doktor Arbini, faleminderit gjithashtu edhe për bisedën. Të nderuar të rishikues, ishim në minutat e emisionit Mjeku pranë jush, emisioni i parë në Radio Televizionin Adrianet, i cili erdhi në këtë mbrëmje me temën e infertilitetit bashkëshortor. Unë kisha nderin dhe kënaqësinë të bashkë bisedoja me dy mjek shumë të nderuar, me profesor Nikita Manoku, shefi i shërbimit të obstetrisë ginekologjisë pranë Spitalit Universitar Mbret Resha Geraldin në Tiranë, si edhe me doktor Arben Rugja, mjek obstetër ginekolog po pranë Spitalit Universitar Mbret Resha Geraldin në Kryeqytet, si dhe pranë klinikës New Life këtu në qytetin e Durrësit. E rëndësishme është që të kujdeseni për shëndetin tuaj, të shkoni për vizitë tek mjeku dhe pse jo të keni një jetë të shëndetshme. Faleminderit për vëmendjen e kushtuar. Besoj se kemi qenë shumë të vlefshëm në lidhje me këtë emision. Bashkëmbrapa.